Yeah. It is what it is, son. Niggas can't stand it. It's my fifth lap. A nigga been round and round the planet. Gangsta. 50 Cent e ka marr veten pas shërimit në spital për shkak të dhimbjeve të shpinës dhe dëmtimit në qafë si pasojë një aksidenti rrugor. Një zëdhënës i reperit siguroi fansat se gjendja e tij shëndetësore është e mirë, pasi ajo mjekua në një spital të New Yorkut pas përplasjes me një tjetër automjet në një autostradë. Këngëtari u largua nga spitali së bashku me shoferin që u plagos gjithashtu. Kjo nuk ishte hera e parë që 50 Cent shtrohet në spital në Queens, pasi më parë kishte pasur probleme nga helmimi me ushqimin. Alessandra Ambrosio prezanton për publikun djalin e saj një muaj shnoa. Top modelja e Victoria's Secret ishte në kopertinën e revistës Caras që botohet në Amerikën Latine. Kjo ishte fotoja e parë e të birit të saj në gjumë. Modelja nën e një vajze 3 vjeçare, Anja, duke e mrekullueshme pavarësisht netve pa gjumë dhe rutinës e ushqyërjes apo ndërrimit të foshnjës. 31 vjeçaria braziliane nisi ushtrimet fizike me njëherë pas lindjes së djalit. James Blunt zgjodhi të pushonte disa ditë në Ibiza së bashku me të dashurën e tij. Kantautori dhe e dashura modelja Sofia Wellesley bën edhe një shëtitje me anije në ishullin spanjoll, ku nuk munguan zhytjet. Blunt duke i qetë dhe i lumtur në shoqërinë e Sofias, ai nuk është i huaj në Spanjë pasi vetë ka deklaruar se e kalon kohën mes Ibizës dhe Los Angelesit. E dashura e tij është një mikeshe e motrës së dukeshës së Cambridge, Pippa Middleton. Lidhja e tyre nisi vitin e shkuar pasi këngëtari u nda nga e dashura spanjolle Sabine Vidal. Steven Gerrard u kthye në atë dhe, futbolisti britanik u fotografua së bashku me bashkëshorten Alex dhe dy vajzat e tyre, teksa shkonte në një restorant pas zhgënjimit për humbjen e Anglisë në Euro 2012. Gerrard kaloi një ditë të qetë me familjen pranë shtëpisë së tyre në Formby. Ata kishin me vete dy vajzat 68 vjeçare, ndërsa të vogël e kishin lënë në shtëpi. Mes fushori qendrës ishte veshur me xhinse dhe atlete të bardha. Në konferencën për shtyp pas humbjes me Italinë, Gerrard deklaroi se do të vazhdoi të jetë kapiteni i skuadrës. Kam folur me trajnerin dhe jam i gatshëm për këtë detyrë për sa kohë të ma kërkojnë, por menaxheri dëshiron që të vazhdoj, tha Gerrard. Ai pranoi se Anglia nuk bëri më të mirë në ndeshjet e Europianit dhe se duhej të punonte më shumë për mbajtjen e topit.